Sot është dita ndërkombëtare e kursimeve. Ne si shoqëni nuk është që kursejmë dhe aq, ndoshta për shkak të standardit të jetës. Por tash do të shkojmë të pyesim qytetarët se a janë kursimtar. Kursina kanton shqiptar ka pak. Skenas, torna dika më të moja skena, dhëtë me kursuje pa pasqore. Me mujtë me dalë dykën, me bo diqka. Kumë bli vetur. Pe kursime kumë bli vetur. Pa jam një qik, shumë pak. Po, kumë bli. Jam shumë shfridzus i lekut. Kam bleu edhe senat mlaja dhe të vogla, po mirë puna. Gjithë herë jam kursimtar. Pa ai që kursen, ma shumë fitan ai që kursen, se ai që punon. Vetë urën ja kom bleu shoqes, edhe ato për 8 mars. Edhe me nëj dajmë, për mirë, shpine kom arruem, po dhe, dy kache,